Më të thjeshtë se kaq nuk e keni parë asnjëherë Leonora Jakupin. Kur përmendet Leonora Jakupi, në mendje na vjen sharmi dhe eleganca e saj që e karakterizon. Ndonë se Leonora një imi mësuar të shuhim gjithmonë të rregulluar në çdo detaj, këtë herë ajo ka bërë një veprim të papritur. Ajo ka publikuar një foto në Instagram ku duket e thjesht nga përditshmëria. Ndonë se kështu ishte dhe pamja e saj për një ditë vikendin në Brezovicë. Kujtojmë se Jakupi shumë shpesh e frekuenton Brezovicën, vend ky që e bën të ndihet mirë. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.